Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po ju gjej kudo që jeni duke u shoqëruar me programin e RTK-s. Tashmë po fillojmë emisionin Imazhi së Shtunës. Edhe sot, sikur se çdo të shtunë, kemi vendosur të flasim për tema të cilat lidhen drejt për drejt me familjen. Sot, në fakt, temën kryesore të ditës ja kemi vendosur t'ja dedikojmë të gjithë atyre fëmijëve që kanë lindur prematur apo që kanë lindur para kohe. Do të kuptojmë pse ndodhin këto lindje të parakohshme. Mos ndoshta fëmijët menzis presin të dalin në këtë botë, takojnë nënën e tyre dhe e shpejtojnë procesin e lindjes, e lindin para kohe, megjithatë duke qenë se lindin kështu. Ata ndoshta nuk janë edhe aq shumë të përgatitur dhe kanë nevojë shtesë për rikuperim dhe kjo ndodh për inkubatore, raste të tjera të cilat do t'i diskutojmë me mysafirët tonë. Si zhvillohen këta fëmijë? A kanë ndonjë mangësi nëse lindin disa javë më herët se sa është shtatzania standard që është deri 40 javë? Do t'i kuptojmë përmes disa të ftuarve të cilët do t'i kemë në pjesën e parë të emisionit. Pas pak në studio do të kemë të ftuar doktoreshën Teuta Hazbata, neonatologe, Florentina Dushi, psikologe dhe profesor doktor Syeda Latifi, ginekologe, obstetër ginekologe, cila do t'jenë këtu pra në këtë studio për na rrëfyer më shumë qoftë përmes punës së tyre edhe gjitha ato njohuritë të tyre që kanë në lidhje me temën që kemi zgjedhur, pra për lindjet e parakohshme. Në pjesën e dytë do të kemi një nënë e cila vetë është përballur me një lindje të tillë, ajo na rrëfej vështirësitë të cilat i ka hasur prej ditës së parë, ndoshta të shtatzanisë, nuk e ka pasur një shtatzani as pak të lehtë, dhe më pastaj edhe me lindjen e parakohshme të djalit të saj, të gjitha sfidat në cilat është dashur të kalojë ajo nën, por që sot gëzon çdo ditëlindje me djalin e saj tashmë disa vjeçar. Do të jetë nëna në studio për të na rrëfyer edhe rrëfimin e saj shumë emocional, i cili do të na shoqërojë në pjesën e dytë të programit. Nuk do të mungojë edhe këshilla mjekësore, ku sot do të i kushtojmë rëndësi kujdesit oral dhëmbëve. Do të kemi mundësi të flasim me doktor Berat Lenjanin, stomatolog, i cili na jap disa këshilla se si mund të kujdesemi për dhëmbët tonë, dhe gjithashtu dhe rubrika e kuzhinës, e cila na shoqëron në fund të programit me Ariana Rokën. Të gjitha këto do t'jenë në pjesë e programit tonë, por nuk do të mungojnë edhe kronikat. Kronika e parë flet për disa personazhe shumë të njohur botror, të cilët në fakt kanë lindur para kohe. Kjo tregon se ata janë bërë yje të mëdhej, qoftë të fizikës, qoftë edhe të muzikës, e sferave të ndryshme ani pse kanë lindur para kohe. Kush janë ata personazhe? Kuptojmë bashkë. Kemi parë bashkë kështu disa personazhe të njohur, pra që kanë lindur para kohe, dhe ne kemi vendosur që pikërisht këtë temë ta diskutojmë dhe të shohim se si është situata në vendin tonë me këto lindje. Siç i prezantova edhe një herë, tashmë do t'i përshëndes dhe t'i falenderoj për prezencën e tyre këtu dhe mysafirët e mia për sot. Profesor doktor Syeda Latifi Hoxha, obstetër ginekologe, përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Mirë se u qenë, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Doktoresha Teuta Hazbata, përshëndetje, neonatologe, përshëndetje, mirë se ardhët. Dhe Florentina Dushi, në cilësinë e psikologës. Përshëndetje, Florentina, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u qenë. Doktoresh, kemi vendosur të flasim për lindjet e parakohshme apo lindjet prematur. Në bazë të punës së juaj, mund na thoni sa janë të shpeshta këto lindje në vendin tonë? Pikës pari përshëndetje për stafin e RTK-s që ka patur dëshirë që ta elaborojmë këtë temë. Është një temë kyçe e cila sjell probleme, që nga vdekja e deri në problemet nëse mbesin gjallë ata të porsalindur, do të përballen me probleme të jetës, me sfida të ndryshme, familja, shoqëria këto. Përshëndetje për të gjithë dëgjuesit të cilët shikuesit do ta shikojnë emisionin ton. Besoj se do ta japim një kontribut të cilin e kem dhënë edhe praktikisht, por aktualisht në bazë të bisedave, edhe në bazë të evaluimit punës tonë, të cilën e kem kry dhe e kryjnë gjeneratat e reja me dekada në Kosovë. Kisha dashur ta përkufizoj se lindja para kohe nënkupton përfundimin e shtatzanisë pa u mbush 37 javë gestacioni ose 37 javë shtatzanie. Është problem global botnor, është problem edhe në vendet e zhvilluara. Është problem të ne edhe ma tepër nga që jemi vendi pas luftës dhe në zhvillim e sipër, për mos me thonë i pa zhvillum, po vend në zhvillim. Lindja para kohe simbas shifrave botnore, tu i marë edhe të na shifrat e sakta, ndodh, pa dëshirën e askujt, natyrisht, ndodh dikun maksimumin 13%
në vendet që totalisht nuk kanë zhvillim të mirë shëndetësor. Në vendet në zhvillim ka shifra pak më të ulta, por edhe më tej janë të larta, ndërsa në vendet e zhvilluara dikur rreth 8%. Në vendin tonë, që nga pas lufta, kem bërë evaluimin gjithmonë si shoqat e obstetër ginekologëve, ku kanë qenë të involvume të gjitha spitalet rajonale dhe lindoret e veçanta, qoftë ajo edhe më e vogla në nivelin primar, me mjekët kolegë neonatolog, të cilët në vazhdimsi jemi si mishi e thonit të pandam në ushtrimin e profesionit tonë, dhe nga natyrisht kem dhënë raporte dhe ndodh përafërsisht në Kosovë është dikun 9.9% lindja parakohe. Me shifrat sakta, mund tjetë me vjetë pak ma shumë, pak ma pak, po dikun përafërsisht 10% është maksimumi. Çka nuk është në shifër e të mërshme, krahasu me vendet në zhvillim. Me thonë, ajo ndodh. Çdo ku në botë, është edhe matej sfidë, është edhe matej nxitje, është edhe matej problem i madh në perinatologji që thjesht preokupon botën obstetrikale, botën e obstetërve. Obstetër ginekolog, jem ata që merremi me ginekologji e me obstetrit, po obstetrit merren kryesisht me problemet e shtatzanisë që nga fillimi deri në përfundimin e lindjes edhe 42 ditë pas lindjes. Prandaj është problem global edhe te ne. Ndodh në shifër atë që e thash. Mund të ndodh ekstreme e hershme. Çka nuk kupton? Nuk kupton që nga java e 22 të shtatzanisë, natyrisht tu e llogarit ditën e parë menstruacionit fundit, mos maj ligjrata, pra, për javës 22 deri në javën e 28 shtatzanisë, është enorm, ekstreme e hershme. Që nga java e 28-32 është e hershme. Që nga java e 32 deri në 36 ditë, është e mesme e hershme edhe e hershme e vëndshme. Por të gjithë këta fëmijë kanë rrezikshmëri. Në popullat është gjithmonë thanja, molla pa pjek nuk bije. Pra një shtatzani normale duhet të inicohet si proces normal i lindjes dhe duhet të lindë në kohën kur është lindja që nga java e 38 e shtatzanisë deri në javën e 41. Çka ngjan? Lindjen premature janë bërë përpjekje me parandalu. Ka qenë e kotë, është e pamundur. Po çka mundemi me bë? Hetimin e riskut të rasteve shtatzana ose të grave shtatzana me lindje parakohshme. Pse është aq problemi i madh? Sepse lindjet premature, sidomos ato që lindjen me moshë shtatzanie ekstreme herët, kanë probleme shumë të mëdha që i përcjellin të porsalindurit. Ndërlidhen me problemet të cilat i kanë vetë nanët. Ndërlidhet me smundjet preekzistuese të cilat i kanë patur nanët dhe kanë shpijen lindjen premature. Ndërlidhet me infekcione të ndryshme. Ndërlidhet me mungesën e hekurit në gjakun e nanave të cilat ndoshta me një animit e të tillë kanë hyrë në shtatzani. Ndërlidhet me keqformimet e mitrës, pra të traktit gjenital. Dhe një sër problemesh tjera. Dhe çka ngjan mendej? Ata të porsalindur janë të ekspozuar për një sër problemesh. Tash edhe i porsalinduri i lindur vonë para kohe ka probleme. Por krahas afrimit terminit lindjes janë më të vogël, por janë probleme. Ndërsa grup mosha e fëmijëve deri në javën e 34 shtatzanisë janë probleme marramense. Diku në botë 15 milion lindje janë premature. Nga ato lindje premature 1.100.000 fëmijë vdesin. Por edhe 1.100.000 fëmijë të tjerë mbesin me probleme që ballafaqohen gjatë jetës me probleme të shumta, që shkaktohen nga lindja e parakohshme, nga që organet dhe sistemet e organeve duhet të zhvillohen në mitër deri në një masë, që edhe në lindje normale më pastaj vazhdojnë disa. Çka ballafaqojnë? Ballafaqojnë pikë pari në momentin e lindjes e mushkënit janë pa pjekuna, me problemet mushkënisë. Ballafaqohen me infekcione, nga që sistemet enzimatike dhe të mbrojtjes imunitare janë të pazhvilluara. Ballafaqohen me zverdhje, nga që zverdhja krijohet nga papjekunia e mëlçisë. Ballafaqohen me gjakderdhje intraventrikulare, gjakderdhje në masën trunore, nga që ajo masë trunore është e papjekur, janë fragjile të gjakut.
Dhe gjitha këto më pastaj sjellin probleme. Mund të kenë disabilitete, mund të kenë probleme deri në zhvillimin e sistemeve të psikomotorike, praktikisht mbesin handicap, mund të kenë probleme vizuale, me sy, me ndëgjime, me gjitha këto. Sigurisht që do të mundohemi të përmendim disa prej këtyre problemeve kryesore, do doja që ndalesha tek doktoresha Tehuti, e cila më pastaj më njëherë pas lindjes është detyra juaj që merreni drejt për drejt me këta fëmijë. Doktoresh, çfarë gjendje janë zakonisht fëmijët kur lindin prematur? Po shqiqoni, spari profesoresha i përmendi shumë gjona, për shkak se me të vërtet si e përmendi profesoresha, jemi të lidhur njëri me tjetrin, edhe jemi shumë të mvarur prej ginekologëve, për shkak se produkt i përcjelljes një shtatzanie mandej ne miremi. Faktorët e riskut që i përmendi profesoresha, ato qëndrojnë në gjithë botën, qëndrojnë mirë, po faktorët e rrezikshmërisë në atë aspektin e pritjes së fëmijës prematur janë pak më të mëdha tek ne. S'po hy në atë përqindjen statistikore që e përmendi profesoresha, por megjithatë për një vend në zhvillim që i takojmë ne, profili i neonatologjisë, i cili është zhvilluar mas luftës, faktikisht, s'kemi pas një neonatologji të mirëfillt para lufte, shkak se krejt bara e Kosovës ka ra mandej mas luftës tek ne, është pak një sfidë shumë më e madhe, edhe që ndoshta nuk pritet me u rregullu komplet për shkak se këto sfida janë edhe në botë, lene më tek ne. Mirë, po megjithatë, një numër i madh i prematuritetit ngarkon shumë pra një neonatologji e cila mirret me kujdesin intenziv sidomos. Arsyeja që po e them këtë është për shkak se ende nuk kemi staf mjaftueshëm, sidomos për kujdesje nga ana e infermierisë. Pra prematuri është një qenje shumë fragjile e cila kërkon një përkujdesje speciale ta quajmë, për shkak se duhet ta dimë. Një bark i nanës i cili i ofron të gjitha, pra një medium i cili ja ofron të gjitha, tani duhet shumë të superstifikohet për me e rregullu edhe të kemi një prematuritet mandej një zhvillim të shëndosh. Problemet më të mëdha janë për shkak profesoresha e përmendi varësisht prej klasifikimit i përmendi të gjithë ato shumë të hershëm, një papjekuni e madhe, mandej secila fazë e prematuritetit i ka rreziqet e veta. Pra, edhe në 36 javë janë rreziqet. Zhvillimi i një organizmi të një foshnje apo të një posalinduni, e dim që shkon shkallë. Mirë po zakonisht kur janë ekstrem të papjekun, unë po e quaj të papjekun, për shkak se pjekuria është më e rëndësishmja, prematuri dallon, foshnja premature e posalindur dallon shumë prej një ana tjetrës, për shembull nëse 22 javësh ose 24 javësh ose 26 javësh kemi foshnje të njëjtën javë gjestative dhe dallojnë. Zhvillimi është ndryshe, pra ekzistojnë faktorë të mëdhej antenatal, ta quajmë, që ginekolog duhet të miren me ato sa të munden të minimizojnë faktorët si infekcionet e nanës apo të gjitha këto, në mënyrë që të kemi sa do pak një pjekuni edhe një qëndrueshmëri, një konstitucion më të mirë te i posalinduni. Mirë po, prap se prap, ta quajmë mortalitetin që e quajtëm edhe përqindjen e prematuritetit të foshnjët tek ne sillet rreth 33% të gjitha lindjeve, që 33% është fjalat e mortalitetit, pra e përban 1/3 e vdekshmërisë. Kjo tregon që është shumë, po ashtu smundshmëria, i cili është një tregues apo një parametër shumë i rëndësishëm për të punuar më shumë edhe për të eliminuar faktorët të cilët po ndikojnë në smundshmëri edhe në mortalitet. Këto janë të shumt, një shtet që është në zhvillim me të vërtetë ka shumë vështirë, po sadopak mundi
mundi i gjithë stafit të neonatologjisë, duke u nisur prej infermierisë dhe deri në është i madh, ka rezultate brenda viteve, po jo kënaqshëm, por në bazë të kushteve një farë mënyre kemi disa rezultate më të mira. Mundimi po ashtu edhe i vetë qeverisë, ta quajmë Ministrisë Shëndetësisë, me të vërtet gjithmonë e ka pas fokus si në krijimin e strategjive apo organizatave tjera të cilat na kanë ndihmu, qysh në fëmijë, po ende jemi shumë mbrapa. Ne jemi shumë mbrapa. Po kjo është situata, kemi tash për shembull është strategjia 2019-2021 që është duke u formuluar. Jam e kyçur aty në strategji, problemet qëndrojnë të njëjtat, objektivat janë të njëjtat sikur viteve më parë, po shpresojmë që do të rregullohet diçka dhe do të punohet pak më shumë, por me të vërtetë kërkon edhe financim mjaft të madh. Ka lëvizje, por ende është sfidë shumë e madhe prematuritetit tek ne. Po ashtu problemet janë edhe te edukimi i nanave, edhe familjes që është fokus edhe objektiv shumë e rëndësishme në këtë strategji, në bashkëpunim me organizatat të tjera, për shkak se e kemi edhe psikologën këtu e cila do të besoj që do të kyçet. Ma vonë një fëmijë prematur, jo që është barë për gjithë familjen, po edhe për shoqërinë, për shkak se duhet të punohet me te. Shumë shpesh prematurët të cilët kemi probleme në zhvillimin e tyre kërkojnë kushte speciale, institucione të posaçme. Më e rëndësishmja është puna e psikologut si me nanën, sipari me prindët, jo vetëm me nanën, po ma vonë edhe me fëmijën. Gjë që me të vërtetë është shumë e mangët tek ne. Ka mangësi, kemi psikolog klinik, nuk kemi edhe me gjithë ne neonatologët kërkojmë vazhdimisht që është obligative të ketë psikolog klinik qysh në repart, për shkak se një prematur zakonisht qëndrimi në repart është mesatarja një muj. Mesatarja një muj. Pra për një nanë e cila është lehon, me njerë mas lindjes, është një stres. Në shtëpi është e vështirë, me njerë pas lindjes. Në kushtet tona mirë, po një muj për një lehon e cila me njëherë është ballafaqohet me probleme, me njerë mas lindjes, me një foshnje të fragile, të smur, apo diçka, besoj që psikologu dhe shumë po m'vjen mirë që e keni kyç edhe psikologu në këtë emision. Ne gjithmonë psikologëve jemi munduar të japim rëndësinë e tyre në programin tonë duke i kyçur në për tema, sepse vërtet rëndësia tyre shumë e madhe në këto tema sociale. Florentina, kemi dëgjuar disa herë që ndonjëherë ndërpritet shtatzania apo bëhen këto lindjet e parakohshme dhe shkaku i stresit të madh apo ndonjë problemi tjetër si çeke social që mund ta ketë nëna. Këtu ndoshta ndikon edhe rrethi. Çfarë ndoshta do duhet ishte kujdesi për nënën shtatzën, që ajo të mos përballet me këto që u përmendën shkurtimisht prej dy doktoreshave? Po në parim, prej momentit para gjatë planifikimit të familjes, në fakt kjo do të ndodhë gjithmonë një përgatitje personale e të dy prindërve në këtë rast. Normalisht që se nga njerë fokusin në rastin e shtatzanisë e kemi tek nëna dhe normalisht që duhet të jetë tek nëna për shkak se rritet fëmiu. Mirë, po kjo na bën ta kuptojmë që kulturën tonë nga njerë përgjithësia shumë e madhe lihet vetëm tek nëna edhe jo nuk bartet tek të dy prindërit. Në anën tjetër, në momentin e tillë kur planifikohet familja është jashtëzakonisht e rëndësishme që gjithmonë të përgatitet dhe çka nuk kuptoj me përgatitje. Thjesht është diskutimi për hapat e cilat mund kanë ndodhur gjatë shtatzanisë, cilat mund të jenë problemet e tilla potenciale dhe çka duhet të bëhet në shtatzani që gjithçka të parandalohet. Dhe kur kjo gatishmëri apo kjo marrje informacionit është domethënë tek nëna, atë normalisht e rrit nivelin e vetdijes se nëse ndodhin problemet e caktuara apo situatat e tilla, cilat janë mekanizmat që si mund të ballafaqohemi. Problematikë të cilat ndodhin në raste të tilla kur nuk ka një planifikim të tillë dhe një përgatitje personale, atëherë ndodh që në momentin e ballafaqimit fatkeqësisht në një lindje të parakohshme, në cilat do javë që u përmendën edhe nga profesoresha dhe nga doktoresha, atëherë fillojnë ta ndjejmë pyetja e parë, do të thonë që parashtron një nënë që përjeton se pse mua, pse ndodhi tek unë.
Dhe ne gjithmonë duhet përgatitemi se s'mund t'i parandalojmë situatat. Thjesht nuk i kemi në kontroll të gjitha situatat që mund të ndodhin. Po tash të përgjigjem se cilat janë teknikat ta të kalojmë këtë. Me pyetjen se pse ndodhi mua, fillon të ndjehet një ndjenjë përgjithësisë. Do të thënë fillon të ndjehet pikërisht, do të thënë fillon të ndjehet diçka që unë s'kum qenë zonja që ta përjetoj, do të thënë ta lindë një fëmijë në kohën kur apo organizmi nuk ka qenë i gatshëm që ta krijojë një fëmijë do të thënë të ketë një zhvillim të caktuar të plotë. Dhe kjo ndjenjë e cila shndrohet në ndjenjën e fajit, normalisht që është ndërlidhet shumë me një përjetim shumë të madh të stresit dhe deri në raste të caktuara të depresionit. Dhe tani cili është ndikimi i familjes? Ndikimi i familjes është jashtëzakonisht i rëndësishëm që të jetë mbështetës. Edhe dhënia e këshillave është shumë e rëndësishme, por mbështetja është më e rëndësishme. Dhe jo krahasimi me raste tjera. Nganjëherë do të thënë dhe mungesa në këtë raste që këshillëdhënës dhe psikologë definitivisht duhet të jenë pjesë e proceseve të tilla, për shkak se nënat në momentin e caktuar përjetojnë ndryshime hormonale, është ndjenja e përgjithësisë, është ndjenja e fajit, është ndjenja e pikëllimit, thjesht sepse ka planifikuar dhe nëse s'ka qenë e përgatitur dhe s'ka punuar me vetveten, planifikimin e ka pas dhe ka filluar një shtatzani ta linë një fëmijë të plotë të zhvilluar, një fëmijë të shëndosh dhe në një farë mënyrë e konsideron si të gjithë të tjerët të zakonshëm cilët janë në rrethin ku ato jetojnë. Dhe kjo qasja mbështetëse na bën të identifikohet pastaj se cilat janë probleme, do të thënë se çka po ndjen ajo, si duhet të kalohet kjo situatë. Asnjëherë ne nuk duhet ta konsiderojmë sepse veprimet të cilat e ndjesin dhe veprimet dhe mënyra se si e shprehin pikëllimin që po e ndjen atë moment nënat, ndërlidhet me shumë situata tjera paraprake. Do thotë nuk është ajo vetëm një situatë e izoluar. Ndoshta lindja para kohës ka qenë një situatë, një pikë kulminante kur ato kanë shprehë çka që kanë përjetuar dikur më herët. Prandaj përgatitja është e rëndësishme, sepse në këtë moment shpreh diçka që ka ndodhur 5 vite më herët, 10 vite më herët dhe s'ka pas bëj as pak me shtatzanin. Por organizmi, spari është edhe gjendja fiziologjike e organizmit, po në anën tjetër është stresi të cilin e përjetojmë. Është shumë e rëndësishme mos krahasimi me situata tjera. Ne në kulturën tonë, duke në shumë dallime, në shumë klasifikime i takojmë kulturave kolektiviste dhe bashkëbisedimin me njerëz të cilët i kemi të afërt apo familje, kemi gjithmonë më të lehtë ndoshta se në disa kultura tjera. Por kjo e ka një përparësi shumë të madhe, se kemi me kënd t'i shprehim brengat tona dhe çka ne ndjejmë, por ka një mangësi shumë të madhe se secili tenton të jap një zgjidhje, tenton të krahason, tenton të jap një këshill. E kjo nuk është zgjidhja. Thjesht do të thënë sepse këshillat apo krahasimin që ka bën me dikën tjetër, personi nuk don të krahasohet dhe ndihet edhe më keq. Edhe kjo është çka e përkeçon situatën. Në anën tjetër, mbështetja është shumë e rëndësishme ku në anën mjekësore janë mjekët të posaçëm që kanë me tregu se si ka me zhvillu, si ka do të zhvillohet një fëmijë, a mund të shpëtoj. Shumë probleme tjera fiziologjike ndërlidhen edhe me aspektin psikologjik. Sidomos nëse dëmtimet janë në aspektin fiziologjik në sistemin e trurit, atëherë kjo mund të mbetet fëmia mbrapa edhe në kognicion, më tutje. Dhe tani duhet të jetë diçka cila është përgjithësia, atëherë përgjithësia është më tutje pse gjithmonë fëmijët duhet të jenë pastaj nëse po shpëtojnë edhe kanë një mangësi, domethënë kanë një ngjecje në zhvillim të caktuar, atëherë sistemi i edukimit që duhet të mbështetë, duhet të krijojë qasje individuale dhe të mos konsiderohen se janë fëmijë vetëm që i kanë disa të meta dhe mos të klasifikohet menjëherë fëmijë me nevoja të veçanta dhe mandej të bëhen programe të tilla ku e rritet e stigmën. Edhe kjo e përcjell familjen gjatë gjithë kohës. Dhe çka ka ndodhur në shumë situata, në shumë vite më herët, atëherë bëhet mbyllja e fëmijëve të tillë. Unë shpesh bashkëpunoj në disa projekte të tilla kur fëmijët mbas 10-15 viteve, do të thonë as nuk janë shkollu, ka pas raste që kanë pas lindje të parakohshme, janë kategorizuar në rrethin ku jetojnë që janë fëmijë me ngjecje në zhvillim, janë stigmatizuar dhe kanë mbetë të mbyllur. Dhe tani unë gjatë gjithë kohës në çfarë do teme që diskutoj, ndoshta nganjëherë perceptojmë që shumë e lë përgjegjësi në sistemin e edukimit, por thjesht është sistemi që nuk bën t'i lehtë përgjegjësia vetëm familjes, se familja ndjehet e vetmuar. Dhe çka ndodh brenda familjes, pse bara bie te nëna, sepse shumë varet nga rrethi, nga kontaktet apo konfliktet potenciale që i kanë familjet. Kështu që është jashtëzakonisht e rëndësishme që kjo situatë edhe për nënën, edhe për fëmijën në zhvillimin e më të tjeshëm, po fillimisht për nënën, sepse është e rritur në atë rast dhe e përjeton situatën drejt për së drejti, të ofrohet një mbështetje që të kalohet dhe të gjendet cilat janë teknikat më të mira të kalimit të situatës. Profesorish, kemi dëgjuar shumë raste kur është më rrezik të lindet në muajin e 8 të shtatzanisë, se sa që ndodh shtatzania ndoshta lindjet në muajin e 7.
A ka diçka të vërtet në këto dhe pse ndodh kjo? Unë elaborova pak më herët saj ma i papjekun të jenë i porsalinduri, aq më të mëdha është probabiliteti të ketë probleme. Edhe një ditë më tepër po të qëndrojnë në parkun e nanës, probabiliteti është me përfitu më tepër. Natyrisht, nëse ka mjedisin e përshtatshëm për qëndrim. Problemet që i sjellin lindjet e parakohshme janë ato kryesisht në masë të madhe, nga ato që dijen, se 50% nuk dijet pse vjen lindja e parakohshme. Janë problemet shëndetësore të nanës. Qofshin ato preekzistuese, qofshin ato që çfaqen në shtatzani. Një organizëm i shëndosh i barë të gjitha detyrimet, pra, që ja delegon shtatzania. Por një organizëm i cili ndoshta ka patur ndonjë smundje, po më herët nuk e ka hetu pacientja jo shtatzania i qetë në pa të gjitha të metët që ka organizmi. Prandaj, lindja e parakohshme në masë të madhe ndërlidhet me smundjet hipertensive, pra tensioni i lartë, që është paraqitet vetëm shtatzani, ose nëse ka qenë edhe preekzistues përpara, përkeqësor. Smundje e diabetit, smundjet e infekcioneve të ndryshme, smundjet të trashëguese çfarë, smundjet e kardiake të nanës. Dhe gjitha këto janë probleme të cilat ndërlidhen me lindjen e parakohshme. Në klinikën tonë, pra nivelin terciar klinik, gjithmonë kanë gravitu paciente të tilla, bile shumë herë në gjendje enorm të rënda, qoftë për nanën, qoftë për fëmijën. Në kohën e paraluftës, nga problemet që kanë sjell lindjen parakohe, kem patur edhe vdekje të nanave, edhe atë në numër të madh. Ka qenë iluzore të mendohet të mbjetojnë të lindurit parakohe. Deri në vitin 2006-2007, deri sa kanë ardhur projekte të ndryshme, që falënderim të veçantë meriton projekti nga Dartmouth University edhe Medical Center, ku kanë ardhur ekspertët dhe i ka sjell disa makina, se përpara është stafi i neonatologjisë që ka qenë klinikën obstetrike ginekologjike i ka improvizu për me jodha një frymarrje e cila i ka ndihmut porsalindurit lindur parakohe. Edhe në atë kohë nuk është najtë, për shembull, kote ose me shiqu, po me ato që kem patur, me ato që kem disponu, ju kem ofru ndihmë. Prandaj, në rastet kur nanës, shtatzania i përkeqëson edhe më tepër gjendjen, duhet të merret një vendim pikës pari në interes antar, në interes të jetës dhe shëndetit të nanës, natyrisht gjithmonë në kooperim me stafin e neonatologjisë, se neonatologjia ka ekzistuar që nga koha kur kanë lind klinikat në fakultetin e mjekësisë, e kjo është viteve 70-ta. Dhe në atë kohë ka ekzistu reparti i neonatologjisë, mande u zhvillu një departement madh, dhe në departement praktikisht nga trajnimet e shumta që janë marrë, nga qasjet ndryshe që janë nga ajo që ka ekzistu, është rrit mbjetesa e nanave fatmirësisht, edhe mbjetesa e porsalindurve, me shumë mundime konsekvenca. Dhe çka kanë gjatë? Në atë kohë ka qenë iluzore të mendohet që të mbjetojnë porsalindurit. Grup pesha, për shembull, dhe fëmijëve, prej 1000 deri 1500 gram. 85% e porsalindurve kanë vdek. Aktualisht 85% mbjetojnë. Ka dizabilitete, po nuk janë të gjithë me dizabilitete. Mbjetohet, familjet letë kanë lumturi, shoqënia ka më pak ngarkesa. Kur është marrë dhe kur merret vendimi, me u ndërprer një shtatzani, qoftë frytit që nuk e ka, që i ka problemet nga ana e frytit mrenda në mitër, qoftë problemet që i ka nana, kur nuk ka mjedis të përshtatshëm për me u zhvillu ai fryt në barkun e nanës, ja japi mundësinë për me u zhvillu jashtë uterin, pra, me u përfundu procesi lindjes. Si përfundohet? Po gjithmonë në mënyrë konziliare. Psikolog nuk kem patur, mirë po të dy prindërit, e ndonjëherë edhe familja, se të na dihet, jemi ende populista, kështu në marrjen e vendimeve. Gjithsesi ka qenë i pranishëm një mjek neonatolog dhe është marrë vendimi çka të bëjmë atej. Janë proceset e shkrume, janë pëlqimet e prindërve, gjithmonë ka qenë edhe është praktik që informohen prindërit se për shkaqe që qoftë nana rrezikohet, qoftë fryti rrezikohet, duhet mu ndërprer shtatzania në kohën më optimale. E më pastaj natyrisht se neonatologët merren me atë problem se obstetër ginekologu nuk e
trajton edhe nuk e bjekon porsalindurin. Por, në momentet e para tjetës po, edhe ndihmën e reanimacionit edhe këto është dashur me dhonë. Tash me avansimin e shërbimeve është ndryshe edhe qasja, por gjithmonë është kolektive. Nuk ka ginekolog, nuk ka neonatolog. Mishi e thoni janë bashkë perinatolog. Të gjithë luftojnë për jetën e nanës edhe për jetën e fëmijës. Çka kanë gjatë? Kanë ardhur disa makina që quhen CPAP mashinë, CPR. Është një makinë, kur s'ka tjetër është një presion pozitiv me oksigjen, që fillon të aplikohet fëmijës nga që mushkliti ka shumë papjekuna. Dhe çka ngjan? Ai fëmijë mendin mbijeton ma lehtë. Por paraprakisht, kur merret vendimi dhe kur hetohet risku hetohet. Që ka me ndodhë Lindja Parakohshme. Bëhet pregaditja e shtatzanës, për çfarë drejtimi është inicu Lindja, me medikamentet adekuate, mos t'i përdori, dhanjan e disa barnave që populata e djetë deksazon ose betametazon. Nuk ka kur farë problemi tjetër, ka një problem vetëm me tentu me bo maturimin ose pjekunin e mushklive, për mësë me thonë pjekjen. Dhe pastaj, pas lindjes, është probabiliteti me patur probleme ma pak. Por nëse janë probleme, është surfaktanti. Surfaktanti nuk është asgjë tjetër, është një materje, të cilën normalisht ishte dashur me kriju mushknia e frytit në mitër, gradualisht krahas pjekunisë. Po, nga që duhet me lindë para kohe, ajo që është e mangët në organizëm, ja u japim. Edhe kjo ka qenë donacion falas prej qati projekti, ku shumë familje në Kosovë, pra 85% shqiplas, vetëm për qatë grupë peshë, që nuk është bashkë 22-28 javë, po është pak më të mdaj, se sheshe fëmijë 1500 gram me qku. Nuk e që ka i banë, po shkojshin, 85% me vdek, e 85% me mbjetu, kjo është një paralele, po është një ndryshim shumë i madh. Po e ngëzu familjet, po e ngëzu stafi, e përjeton stafi obstetër ginekologëve barabar me familjen, e mundohet stafi neonatologëve, rinë kanejt det e ditë të tëra për ata fëmijë. Dhe këto janë sukseset që janë korë, është ma e mira. Po nuk është gjithmonë ma e mira, po gjindet një grupi ekspertve, që janë promotorë, për shtytjen e proceseve. Si shtyjen proceset? Gjithmonë të bo edukimin personal dhe edukimin dhe riedukimet të ndryshme në vazhdimësi. Edukimet e vazhdueshme profesionale nuk kanë asgjë tjetër, për shembull një njëjti programi efektiv perinatal. 2010 ka pas një qasje. Por pas 4 vitesh, se punojnë të në shtetet e botës, dhe mirët një qëndrim, një rekomandim, ai zbatohet pacient, kundrin dhe drejt është pacienti dhe përfiton populata. Tash, pa dashtë me hi aspektet e mangësis. Ne jem popull i varfër, jem shtet i varfër, por ajo që duhet, kryesore është faktori njeri. Faktori njeri i ditun dhe i ngritur. Kur më smiton vetit lëmë se dim, jo nuk dim, përjetësisht njeri u mësan, përjetësisht njeri u endron qasjen, përjetësisht ndrohen qasjet për me mbjetu një porsalindur pa problemet të mëdha, por në gjanë, retinopatia e prematuritetit, klinika që vërbon sy. Klinika nuk vërbon sy. Klinika e neonatologjisë shpëton jetë. Klinika obstetrikës shpëton jetë. Mirë, po çka është problemi? Problemi është zhvillimin e hofshëm të aspektit perinatal, pra për shtatzanën dhe për porsalindun e parakohshëm që mbjeton, nuk e kanë përcjell zhvillimit e lamive tjera. Prematuriteti nuk është çështje as e obstetrit individualisht, as e neonatologut, as e psikologut, as e okullistit. Duhet të gërshetohen të gjitha profiljet për me mbjetu sa është mas miri. Duke qenë se janë edhe minutat e limituar, le të munduemi të shndrojmë thjesht brenda temës dhe pyetjeve, sepse di që ka shumë për të folur sa i përket gjithë profesionit të juaj. Megjithatë, doktoresh, për shembull tek fëmijët e lindur para kohe, dihet se ata edhe kontakti me nënën e kanë të vështirësuar deri në një farë faze, që do të thotë se ndoshta dhe ju mungon edhe çumshti i xhirit, që është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm për zhvillimin e fëmijës në fillim. A humb çumshti i xhirit në këto raste? Po që kjo është ajo që e përmendëm që qysh në shtatzani, pra nana duhet me qene informume dhe pregaditne, e sidomos nanat me probleme. Doktoresha, profesoresha i përmendi nanat me probleme të tensionit apo diçka. Këtu kemi një halk të shkputun edhe një edukim shumë të vorfur jam të folë, për shkak se duhet me qenë e pregaditun nana nëse ndodh, atëherë me qenë e pregaditun.
e jo e pa përgatitur. Për shkak se një nanë e përgatitur që mund të lindë një fëmijë me rrezikshmëri shumë të madhe, një fëmijë të papjekur, është ma pak, ndoshta, unë nuk muj me quaj që është ajo nanë komode tash. Mirë, po sa do pak është stabilizu në atë aspektin, e ka prit, diçka, edhe është ma pak e stresume. Pse edhe qumshti i gjinit, prodhimi i qumshtit gjinit, ajo është shumë normal, edhe nana që ka lind prematur do të ketë qumsht gjini. Masi e përmendet bashkë qumshtin e gjinit, ajo prodhon, po një stres, një gjendje, një lodhje, një situatë e tillë, ajo ndikon shumë. Edhe me të vërtet është ajo e ditun që qumshti i gjinit është, mos të diskutojmë se edhe emisionet tona ka, po bota për shembull e ka zgjedh ato me laktariume të ndryshme që i krijojnë. Pra, pa marrë parasysh, mundohemi të punojmë me ato nana. Por sukseset nuk janë qaq të mira për shkak se pra kemi shumë faktorë që ndikojnë aty. Një nanë që e thatë jo ndoshta në vendet e zhvilluara, ajo qëndron afër foshnjës, qoftë edhe në kujdesin intenziv, i ofrohet komoditet, i ofrohet edhe foshnja, qoftë edhe me qenë me oksigjenoterapi, foshnja pra ose me terapi. Po tek ne, për shkak të kushteve, ndonjëherë është e pamundur me realizu. Për shkak se kërkon staf shumë. Nuk është që stafi nuk është i specializuar, se me të vërtetë edhe profesoresha e përmendi non-stop ka pas gjithmonë trajnime të ndryshme të ju falenderu organizatave mbështetëse, që janë prej mas luftës gjithmonë kanë qenë aktive dhe vazhdojnë të jenë aktive, po gjithmonë nuk mundën me u plotësu ato. Kështu që informimi i nanës nga ana jonë, kur të lindë, kemi një informator që e kemi me të vërtet qënë pesh, pak është një farë, s'po di që shme tha, një instrument i cili pak po ndikon, mirë po nuk është krejti mjaftueshëm, për shkak se informatori i ynë, kur i jepet nanës, na i tregojnë vetëm komplikimet e mundshme dhe çka muj me prit prej një prematuri. Pra kjo qëndron qysh në shtatzani të jenë nanat e edukume që mund të ndodhë, sidomos shtatzania e rrezikuar, që është e pamundur mos me ndodhë dhe i të lindja para kohe. Kështu që qumshti i gjinit që e përmendet është shumë i rëndësishëm, është fakt që është i rëndësishëm, mirë po edhe elementet që i përmendi edhe profesoresha, mbështetja medikamentoze, ta quajmë medikamentoze, se medikamentoze është edhe oksigenoterapia, përdorimi i aparaturave të ndryshme, si papi që është një presion kontinual i vazhdueshëm për me mujt me mushknin, sa do pak ta sigurojmë oksigenimin e organizmit, po ashtu edhe surfaktanti që është një shkputje fiziologjike e prodhimit të një materie e cila e pjek mushknin, të jetë e gatshme. Pra ka shumë gjana të cilat kërkon një prematur, por sukseset janë qato, rezultatet janë qato. Në momentin kur nuk i ki kushtet ta quajmë që duhet të jenë për një kujdes për prematuritet, për shkak se shumë shpesh do të duhej ata ta kenë një njësi në veti, një repart në veti, një specializim në veti, qënë deri te morbiditeti pak ma i lartë, edhe qëndrimi në repart. Momentin kur qëndron një foshnje premature gjatë në repart, janë edhe probleme tjera, infekcionet edhe intrahospitalore që ndodhen tek ne, na nuk muj me injoru edhe gjatë rrugtimit ti, për me kur shpëtojmë jetë, kemi edhe probleme të ndryshme, probleme të infekcionet të cilat janë të tmerrshme, të cilat e rëndojnë komplikimin, qoftë edhe një prematuri i cili fiziologjik s'ka kurfar problemi, mjafton pa pjekunia e tij, qoftë e trunit, qoftë e mushknisë, gjitha organeve. Kështu që në hapat e ardhshëm, gjithmonë e mendojmë edhe përcjelljen e tyre. Ne si stafi neonatologjistë duhet të specializohemi ma tutje, të profilizohemi ma tutje,
në mënyrë që ta bëjmë një përcjellje që gjithkohë në botë është. Ai fëmijë e përmendi doktoresha, shumë mirë e përmendi krejt atë përcjelljen. Follow-upi apo përcjellja e këtyre prematurëve është deri në moshën 2 vjeçe gjithsesi, për shkak se deri në moshën 2 vjeçe konsiderojmë që do ta përcjellim një zhvillim psikomotorik, do të kemi defekte apo jo. Kështu që kjo na mungon shumë, për shkak se duhet mbështetje edhe institucionale, duhet profilizim, duhet ekip, qoftë me psikologun, unë mendoj që psikologu duhet me qenë i kyçun, edhe profesionisti neonatologu duhet të jetë i kyçun. Për shkak se sistemi i follow-upit, i përcjelljes, është i mangëtine. Faktikisht, nuk është që s'përcjellen ata fëmijë, po shkon në mënyrë konfuze, sporadike, që nuk është kjo. Por në të ardhmen presim që të nxjerrim më të mirën e mundshme, eventualisht mos të shkojmë në retardim edhe të matejmë. Për shkak se një mos përcjellje e mirë, një mos komunikimi mirë, shkon edhe në retardim të matejshëm, që nështë s'do duhej të ishte. E përkeqëson gjendjen, se është një kategori e fëmijëve e cila me të vërtet kërkon shumë punë prej familjes, mirë po nuk është mjaftueshëm e përmeni doktoresha që mos të zgjas ma shumë, mos t'i përsëritim gjanat. Këtu do të vjen edhe roli i rëndësishëm i psikologëve, për cilës moshë ndoshta do të ishte e rëndësishme konsulta e këtyre fëmijëve me psikolog? Nëse flasim, në fakt duhet prej fillimit, prej momentit kur lind, për shkak se atëherë gjithmonë e bashkëpunim me një profesionist tjetër mund të vresë sidomos te zhvillimi psikomotorik, tek reagimet, sepse qysh prej moshës 3-4 mujore fëmijët fillojnë të shprehin reagimet e caktuara, sidomos emocionet të cilat janë të lindura. Dhe gjithmonë duhet të bëhet një përcjellje se si po shkon pjesat, çka fëmiu deri në moshën 2, deri në 3 vjeçarit çka mund të shpreh. Fillon mosha prej moshës 1 vjeçare kur është artikulimi i fjalëve. Edhe nëse po e vrejmë që ka një vonesë në artikulimin e fjalëve të caktuara, atëherë përcjellet deri në moshën 2, deri në moshën 3 vjeçare të vret, ka do të ketë ndonjë vonesë, ndonjë gjecje në të folur, apo thjesht është një fazë e cila nuk ka të bëjë për shkak të lindjes premature. Domethënë, përcjellja është jashtëzakonisht e rëndësishme prej fillimit të jetë. Në anën tjetër, çka është me rëndësi në rastin e tillë, është gjithmonë sidomos prej moshës 3 vjeçare, kur fëmijët fillojnë të komunikojnë, komunikimi mund të jetë edhe individual, derisa në moshën deri në 3 vjeçare është shumë i vështirë komunikimi individual, por në prej atij momenti mund të vretë dhe nëse fëmijët ka një pikë e cilën kanë shumë të zhvilluar, edhe thjesht të punohet ta zhvillojnë atë më tutje. Kjo është çka ndodh në rastet e tilla. Pikërisht, ndoshta ka një dhunti. Në storien të cilët e tregua, normalisht po flasim për raste shumë ekstreme që janë shumë të suksesshme, por ato ishte edhe në Einsteinin në këtë rast, po mirë po flasim për një inteligjencë bimesatare, do të thonë flasim në nivelin gjeni, por në një fushë të caktuar, sepse ajo nuk është pastaj e përgjithshme. E kjo është shumë e rëndësishme, që nëse nuk identifikohet cila është një dhunti, cili është një talent i caktuar potencial dhe nuk punohet në anë drejtim, atë thjesht mund të kalojë në një ekstremin tjetër që mbrin deri te një ngjecje të rëndësishme në zhvillim. Dhe prandaj po them në qasjen individuale. Sistemi i edukimit nuk ka qasje individuale, kemi një qasje shumë kolektiviste. I përgjigjesh, nuk i përgjigjesh sistemit. Je pjesë, nuk je pjesë. Dhe në momentin që nuk mund të kyçesh në një zhvillim të zakonshëm, atëherë menjëherë po je po kategorizohen të cilat janë në ngjecje. Dhe unë konsideroj që për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme, duke e pasur parasysh një fakt, nuk kemi një vend shumë i madh, sepse nganjëherë shtetet të cilat janë shumë të mëdha, këtë e flas pak nga përvoja ime kur kam bërë karrierë në shumë vende tjera, të cilat gjeografikisht janë shumë të mëdha e kanë nganjëherë shumë të vështirë, edhe shtria gjeografike nuk e lejon identifikimin dhe kyçjen e këtyre fëmijëve në qasjen individual në sistemin e edukimit. Në hapësirën tonë kjo është shumë e mundshme sepse thjesht kemi qasje, ka profesionistë të mjaftueshëm të cilët mund të kyçen në një mënyrë ose tjetër. Por përcjellja duhet të jetë gjithmonë e vazhdueshme. Në anën tjetër, duhet të punohet në shmangjen e stigmatizimit. Dhe kjo është një problematikë të tash është mangësi e vendeve të vogla, komuniteteve të vogla. Për shkak të një arsye, je kështu, për shkak të kësaj. Po thjesht zhvillimi është përgjatë jetës.
Dhe ne nuk duhet ta marrim një moment të caktuar që ka ndodhur në jetën tonë, në këtë rast në fëmijët në lindjet para kohës, një moment i caktuar dhe thash për çka do tjetër të gjykohet më tutje, por të gjenden hapësirat sa është i mundshëm zhvillimi dhe të spakun edhe nëse në njërin fushë ata kanë më qenë më të mirë, le të mbesin në fushën më të mirë, sa aty mund të arrijnë suksesin. Do të thjesht çësia të jetë individualiste dhe nuk të mos të shkojmë në aspektin e përgjithshëm. Thjesht është sistemi dhe të gjithë duhet të jemi të njëjtë në pjesën e sistemit. Ndeshta vetëm pak nëse lejohet. Këtu është problemi që bëhen krahasimet. Pikërisht. Pse i jemi kështu, pse ai jemi ashtu. Pikërisht. Bëhen krahasime. Si prej familjarëve, po ashtu edhe prej profesionistëve. Duhet ta dimë që diapazoni i normalitetit është mjaft i gjatë. I fëmijëve, zhvillimit psikomotorik, ka fëmijë që hecin me 9 muaj, 10 muaj, ka fëmijë me 18 muaj. Pra, problemet janë që është kategori e veçantë. Po gjithmonë duhet me pas parasysh që janë javë gestative korrigjuese. Na i marrim, se e di që është thënia krejt prematurët janë super inteligjent. Mos ta bëjmë atinjojë se nuk është e vërtetuar mas pari. Ajo është inteligjencë. Mirë, po prapë me të vërtet duhet të jetë kategori e veçantë, jo hendikepuese, mos ta marrim, po kategori e veçantë për përcjellje. Mos t'i ignorojmë edhe shenjat më të vogla, qoftë në ushqyeshmëri, qoftë në sjellje, se sjelljet janë ato që na signalizojnë që mund të kemi po. Na kemi edhe fëmijë term, apo fëmijë në kohë, edhe që kemi probleme me sjellje, edhe që i ignorojmë. Kështu që unë mendoj që krahas zhvillimit të neonatologjisë, edhe ginekologjisë jam të folë se na jemi të marrë me produktin nga ana e ginekologëve, pra pjesë shumë e rëndësishme të jetë edhe psikologu. Qysh prej paralindjes edhe mas lindjes. Kemi probleme në edukimin, kemi probleme komplet. Për shkak se evoluimi, na mundëm me qenë evolutiv, të shkojmë ka Evropa me zhvillim ekonomik e të gjitha. Po, ma i rëndësishme është evoluimi njerëzor. Pra mendja njeriu duhet të evoluoj, se edhe me pak gjana mundesh me u organizu. Mjafton komunikimi edhe identifikimi i personave të cilët do duhej që mujnë me dhanë kontribut. Kjo është puna ekipore, na mungon. Po kërkon fjallën për shumë shkurt si kemi kalu gjitha minutat. Kisha me thanë për fund. E pam gjithë edhe edin populata edhe edin profesionistët se qenja ma vulnerabile është miu i lindur para kohë, e cilin shumicën e rasteve vjen nga problemet e smundjeve anëtare, qofshin preekzistuese, qofshin paraqiten. Në një, çdo grua e cila tenton të mbetë shtatzan kisha rekomanduar që ta bëjë një vizitë të mirëfillt çifti bashkëshortor para shtatzanisë. Mu eliminu ose mu konfirmu problemet mu sanu. Gjatë shtatzanësisë të jetë përcjellja adekuate. Lindja e parakohshme, le ta dinë populata dhe krejt nuk mund të ndalet, por mundët shtatzania me risk për lindje para kohë, tu menaxhu si duhet, mu trajtu si duhet, mu kry procesi lindjes, gjithmonë kooperim me neonatolog, gjithmonë kooperim, edhe ata me ditë se me çfarë rasti kanë që e din, dhe më pastaj sukseset besoj se nuk do të ishim mundu. Tjetra gjë, faktori njeri ngritun i ditun, puna ekipore, informimi i masës dhe pajisjet e veçanta me qenë të bollshme, besoj se gjithmonë kanë me dhonë rezultate dhe suksese në bjetesë edhe më të lartë për sa lindurve para kohë. Thojmë Einsteinit, vetëm edhe një fëmijë mund që me shku ose me disabilitet, është shumë, është teori e relativitetit. Si e percepton njeri minutin, që të dorën shparet në do të shish sa është i gjatë sekundi. Pra është relative çdo gjë. Nuk mundën krejt të lindurit para kohë të mbjetojnë shnetshëm, është evidencë botnore. Piksynim është aty, dash Zoti e ndonjëherë boft. Faleminderit për emisionin. Vërtet po shpresoj që kemi pasur mundësi përmes këtij mesazhi të ndikojmë sa të pak në informimin e gjithëve, sepse kjo është një rast i cili duhet informimi i gjithëve, jo vetëm i nënave shtatzan, por edhe familjes edhe i gjithë rrjetit të shoqërisë në përgjithësi. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit tonë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit që dhat kontributin e juaj në këtë pjesë.
Do të vazhdojmë të jemi përsëri tek lindjet e parakohshme, por tashmë në një rast konkret. Është nëna Blerina Ademi Sahiti, e cila ka përjetuar vetë në rast të tilla. Ajo ka lindur djalin e saj para kohë dhe është përballur me disa vështirësi në fillimet e jetës së djalit, por edhe gjithashtu të shtatzanisë. Ajo do ta rrëfej vetë pjesën e saj në këtë studio vetëm pas pak, derisa unë do t'ju lë përsëri me një material tjetër të shkurtër. Kësa herë do të flasim për disa personazhe të njohur, të cilët i kanë lindur fëmijët e tyre para kohë. Kush janë ata, e kuptojmë bashkë.